Ti përmende vështirësitë ekonomike, pagën. Po, po. Pa diskutim, që është produkti një ekonomie që lëngon. Askush nuk i kena vënditin, qofse nuk... Absolutisht. Nuk ka probleme të tilla. Paga, kushtet e jetës, pra gjendja ekonomike është një nga arsyet kryesore pse ikin shqiptarët e në veçantë pse largohet rinia. Po, po. Për këtë besoj bijem dakord, nuk ka nevojë të zgjatemi më shumë, është e dhimbshme, po kështu është. Mungesa shpresës, edhe për ata që kanë paga të mira. Unë njoh shumë, jam i bindur që edhe ju njihni, bashkëpunëtarë që vinë nga familje me të ardhura, të mira, apo të punësuar në punë të mira që e kanë mendjen tikin. Pra se janë vetëm ata që s'ka një pak të mirë. Po. Janë dhe ata që ka një pak të mirë që duan tikin. Është kështu apo jo? Po, po. Mungesa e shpresës do të thojë. Dhe sigurisë. Po dhe shpresës. Dhe shpresës për një të nesërme të mirë. Pra, mungesa e kushteve ekonomike, mungesa e shpresës. Për mendimin tim ka dhe diçka thelpsore që i bën qytetarët në veçanti të rinjt, po të gjithë qytetarët, të mendojnë largimin si alternativën e vetme. Është e njëjta gjë që e bëri rinin, t'i kthente shpinën, t'i kthente kurrizin zgjedhjeve të 14 majit. Fakti që nuk dëgjoheni. Zgjenjeni, po. Nuk dëgjoheni. Si u dëgjon më vendimarrësi, si u dëgjon më politikë bërësi. Nuk dëgjoj njerëzit, në veçanti, nuk dëgjoj rinin. Dhe diku ku nuk dëgjohesh, është e kotë të qëndrosh. Largimi parë, shenja parë, është qëndrimi 14 majt, largimi nga procesi votimit. Nuk është indiferencë, nuk është apati, është akt. Ju na keni kthyer shpinën dhe ne ju kthejmë shpinën. Është i pamjaftueshëm. Në qoftë se me 14 maj folët me heshtje, tani është koha që të bëjmë gjithë bashkë e të flasim me zë të lartë, gjithmonë e më të lartë. Sepse pa u dëgjuar, rinia në veçantë dhe qytetarët në tërësi, si mund të formulohen politika që ju vinë ndim njerëzve? Pa garantuar hapësirën që do të dëgjoheni. Dhe pas kësaj hapësirën, kur mund të merrni në dorë vetë përgjegjësitë për të shërbyer problematikave dhe hallave që ju dëgjoni nga bashkëmoshatarët tuaj. Po. Këto gjykoj se janë dy hapa të domosdoshëm. Po si mund bëhet në këtë sistem? Si mund bëhet në këtë sistem? Ku s'ka konkurencë politike, s'ka konkurencë ekonomike. Kjo kthehet në një model i cili pastaj reflektohet kudo. Në universitet, në shkolla, në sport. Dhe paradoksi është që shqiptarët shkëlqejnë në këto fusha kur emigrojnë, në vendin e tyre nuk bëjnë dot përpara. Si ta rregullojmë? Duke filluar nga sistemi politik. Duke filluar aty ku konkurenca politike ka marrë fund dhe gjërat rregullohen me dorë, dhe duke goditur këtë mekanizëm përmes ndryshimeve të sistemit politik. Listat e hapura sot nuk janë thjesht dhe vetëm një teknikalitet. Janë një mundësi për të dhënë fuqi votës së qytetarëve, votës së rinisë. Me listat e hapura, jam i bindur që shumë deputet mund të mendojnë që jemi më mirë kështu, se që të kesh listën e hapur do të thotë të shkosh te qytetarët, marrësh votën, dhe jo vetëm kaq. Të shkosh pastaj javë për javë, ditë për ditë, dhe t'i japësh llogari çfarë ke bërë me atë votë. Çfarë është më kollaj, kjo apo të vendos kryetarin në listë? Po çfarë është më e mirë për njerëzit? Çfarë është më e mirë për njerëzit? Sigurisht që e para. Tani ne mund mos bijem dakord për shumë gjëra. Ne mund kemi pikpamje të ndryshme.